Në prag të zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare, Instituti Shqiptar i Medias takoi gazetarët lokal në qytetin e Shkodrës dhe zonën e Veriut. Temë kryesore e diskutimit ishte ndikimi i rrjeteve sociale dhe medjave të reja në raportimin e lajmit. Nuk është ledë, nuk e ndan dot. Themi ka që thjesht që në këtë rast çdo gjë që shkruan ndikon me institucion ose në rastin tjetër që çdo gjë që shkruan s'ka lidhje me institucionin. Në është shpak e ndërthurur. Edhe nuk është lehtë për ta përcaktuar. Takimet të tilla synojnë nxitjen e gazetarisë hulumtuese si dhe diskutimin e problematikave me gazetarët dhe komunitetet lokale. Ndërkaq, media sociale, portalet dhe rrjetet e reja mbeten sfiduese për të gjithë punonjësit e medias, kjo për shkak të shpejtësisë së tyre të raportimit. Megjithatë, në takim u theksua roli punonjësve të medias për verifikimin dhe publikimin e informacionit të balancuar dhe sa më të prekshëm tek publiku.